Mirë mbrëma Vlor, e ku më bukur se me këng e vale, që uroj mirë se ardje në këtë natë magjike, në këtë natë të bukur të festivalit të 16-të Aulona Interfolk Festival Vlor 2024. Mirë se keni ardhë, ku Vlora, kjo mbretreshe turizmit shqiptar, e historisë dhe e traditës kombëtare, ka shkëlqyer nga ngjyrat e kostumeve popullore, por edhe nga ritmet e valleve të bukura përcjell këtu në skenë, në sheshe, në trotuare, në rrugë e kudo. Vlora u bë me dy dete, atë që i ka falur natyra me ujnë dhe plazhet fantastike, por edhe me detin e këngëve, valleve e ngjyrave që solli Aulona Festival. Gjali ri, sot